Fortuna e erës ka rëzuar një pjesë të konstruksionit metalik të dekorit të skenës e festivalit folklorik në Kalane Gjirokastrës. është shkullu në tri pikat e bazamentit në të saj pjesa e dekorit sferik, simbolit të hënës me diameter 1.5 metra. Dekori i festivalit vepër e piktorit Ilia Gjokagji undërtua në shtator të vitit të kaluar. Ideja e piktorit dhe autoriteteve të pushtetit vendor dhe organizatorve të festivalit folklorik të Gjirokastrës ishte që kjo dekor të shërbente edhe për festivalet dhe veprimtarit të tjera që mund të organizohen në skenën e hapur të kalasë i Gjirokastrës. Drejtori qëndrës kulturore të Gjirokastrës është shpreur se pas 2 muesh në këtë sken do të organizohet një festival kombëtar instrumentistve popullor, por me dëmtimet që ka pësuar skena duhet pa tjetën një investimi ri për rehabilitimin e dekorit qëndra kulturore ka kërkuar fonde nga bashkia të cila do të shërben edhe për vënje në ruajtje të kësaj vepre historike.